Sismologu Rapor Meni na ka qëndruar pra në fakt me parashikimet e tij që në orët e para të mëngjesit të dieshëm ku gjithçka dhe opinioni publik ishte i tronditur, parashikimet në rastet të dukurive natyrore si tërmetet janë pothuajse të pamundura. Megjithatë ne parashikojmë efektet edhe vazhdimsinë e orëve të ardhshme duke parë referencat e lëvizjeve të kaluara. Zoti Ormeni, faleminderit që jeni sërish sot me ne në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Çfarë mund të themi për këto orë post-tërmet? Lëkundje të shumta janë raportuar dhe janë ndjerë nga qytetarët në pothuaj të gjitha zonat e vendit. Po, gjithë kësaj periudhe që prej ditës së djeshme, mbas goditjes së madhe 6.3 Richter, janë regjistruar deri tani mbi 520 pasgoditje, të cilat kanë qenë me magnituda përveç pasgoditjes më të madhe që ka qenë në orën 07:06 minuta të ditës së djeshme, të gjitha të tjerat kanë qenë me magnituda më të vogla se 5 Richter, dy prej tyre kanë qenë 4.9 Richter, të tjerat kanë qenë të nivelit 4.6 Richter dhe më poshtë. Edhe në natën e mbrëmshme, gjatë natës së mbrëmshme, kanë vijuar pasgoditjet, por magnitudat e tyre kanë qenë të nivelit më të vogla se 4. Pra nga kjo ecuri e pasgoditjeve të këtij tërmeti të madh, tërmet mund të themi që është një tërmet historik sipas do të ngelet në histori sipas sa i përket madhësisë të magnitudës së tij, po ashtu edhe për sa i përket dëmeve njerëzore dhe materiale që i ka shkaktuar popullit ton, për arsye të këtyre dhe ne mund të themi që duke gjykuar nga ecuria e pasgoditjeve, themi që aktiviteti në atë zonë është duke ushuar. Këtë e gjykojmë thjesht nga proceset e pasgoditjeve që po vijojnë, duke qenë se janë të një niveli të tillë që janë në përputhje me ligjet që shoqërojnë pasgoditjes mbas goditjes kryesore. Por kuptohet që në ditët në vazhdim një tërmet i kësaj madhësie, siç thamë më parë, 6.3 Richter, pra një tërmet që futet në ndër tërmetet e mëdhenj historik, sepse në historinë e vendit tonë që prej vitit 58 kanë rënë 55 dhe ky është i 56 i tërmet që janë që konsiderohen si tërmete të fortë, tërmete të nivelit 6 deri në 7 Richter. Pasgoditjet do të vazhdojnë edhe në ditët e ardhshme, ashtu siç vazhduan edhe pasgoditjet e 21 shtatorit për një muaj e gjysmë. Këto do të vazhdojnë, por kuptohet që niveli i tyre, madhësia e tyre, pra magnituda e tyre është do të jetë e niveli të këtij rangu, që ka vazhduar gjatë natës së mbrëmshme 3.5 ose 4. Ndërmjet tyre gjatë ditës së ardhshme do të ketë edhe pasgoditje të veçanta, të cilat do të jenë më të mëdha, magnituda më të mëdha që mund të arrijnë edhe deri tek 5, por kuptohen këto janë të parrezikshme, pra janë pasgoditje të cilët nuk kanë efekte, nuk mund të shkaktojnë dëmtime. Është vetë dukuria e tërmetit që shoqërohet me këto pasgoditje dhe këto janë të nevojshme të çlirohen për të çliruar energjia seismike aty dhe për të vendosur gjendja e ekuilibrit. Ne mund të gjykojmë nga kjo natyrë e pasgoditjeve dhe si dhe nga fakti që tërmeti, këto dy tërmete 21 shtatorit dhe ky kanë rënë në të njëjtën zonë, është një mund të quhet si një seri tërmetore e cila mund të themi tani në gjykimin tonë që është e kompletuar për sa i përket magnitudës maksimale, duke marrë parasysh që magnitudën maksimale në këtë zonë janë të këtij niveli 6.3 Richter dhe pastaj këto përsëriten për periudha të gjata kohore. Do një periudhë pra gjatë kohore. Këtë e gjykojmë edhe nga tërmetet historik që kanë rënë, por sidomos edhe nga tërmeti i shekullit të kaluar 1926 që kanë rënë po këtë zonë, ku fillimisht në 16 dhjetor 1926 një tërmet 5.8 i shoqëruan nga pasgoditje dhe më vonë 4 orë u shoqëruan nga një tërmet 6.2. Kurse kjo është e njëjta përsëritjeve se diferenca në kohë ndërmjet tërmetit 5.8 dhe 6.3 është rreth 2 muaj, për arsye edhe të energjisë më të madhe që ka ky 6.2 me 6.3, ndryshimi i energjisë është i madh, po dhe për arsye të proceseve ky tërmet është edhe më i thellë, edhe masat ose masivi i kputjes shkëmbore në këtë rast ka karakteristika të tjera, janë më të mëdhenj, edhe kështu që koha e deformimit derisa u shlirua ky tërmet do ishte më e gjatë se sa ajo që ka ndodhur në vitin 1926. Në këtë kuptim ne themi që është ngjarja tani, panorama është e kompletuar që mos kemi më të ngjarje të tjera sismike.
Por ama ju ma cilësua se ky është tërmeti i 56 në historikun e Shqipërisë, i 56 i më i rëndi dhe kjo ka rritur nivelin e alarmit dhe ka panikosur dhe opinionin publik që na dëgjon edhe në këto momente. Ju tentuat ta qetësoni atë duke thënë se rrezikshmëria mbetet më ulët, megjithatë të gjithë tashmë qëndrojnë teorisë se dukurit natyrore si tërmetet janë të paparashikueshme dhe lëkundjet e kopaskoshme të tokës, të cilat ju po më thoni si anormale, i kanë shqetësuar edhe më njerëzit. Cili është intervali për sa ato mund të zgjasin? Ju më përmendët një rast kohor kur ato kanë vazhduar për rreth një muaj e gjysëm. A mund të jetë edhe ky rasti? Pa diskutim, tërmetet janë një edhe në botë, në vendet më të zhvilluara nuk mund të parashikohet. Por mbas goditjeve të tilla seizmologët nga ato që kanë ecuria, domethënë ligjësitë e tërmeteve, gjykojnë që me këtë ritëm që kanë këto mbas goditje, atëherë ne themi që ato do të vinë duke u shuar. Kështu ndodhi edhe me tërmetin e 21 shtatorit, që këto mbas goditje ecën, ne pam vijushmërinë e mbas goditjeve dhe aq e pati ciklin, u ndërprerën dhe pastaj më vonë ndodhi tërmeti kryesor për arsyet atyre shpjegimeve që dham. Pra nga ecuria e tyre ne themi dhe nga plotësia që ka ky tërmet me kjo seri tërmeti, themi që në të ardhmen pas goditjet do të vazhdojnë, ato do të jenë me magnituda që do të vinë duke u zvogëluar, edhe me shpeshësia ose numri i tyreve në kohë do të vinë duke u zvogëluar, derisa të vendoset në këtë thyerje të madhe, që është në këtë zonë, vendoset aty gjendja e ekuilibrit të brendshëm të tokës. Megjithatë, zotë Ermeni, unë besoj se ky është e gjitha ajo çfarë mund themi nga tabloja e parashikimit, nuk ka mundësi për ta parandaluar, do duhet që të gjykojmë se lëkundit e vogla nuk janë tashmë të një niveli rrezikshmërie aq të madhe. Megjithatë, është thënë edhe në analizat e huaja, edhe në ato që keni bërë ju seizmologët shqiptar, se nuk është shkarkuar e gjithë energjia e tërmetit të shtatorit. A mund të jetë ky një rrezik ndoshta, një gjë e paparashikueshme për një energji që do duhet shkarkohet në një moment të dytë? Këtë nuk mund të themi sepse deri tani seizmologjia, siç e thash, edhe në vendet më zhvilluara nuk ka arritur atë masën ose sforcimin që krijohet në brendësinë e tokës, që edhe të gjykojë që tërmeti do të ndodhë në këtë kohë apo në atë kohë. Sot gjykohet me terma afatmesëm, gjykohet në bazë të periodicitetit të dënave historike, periodicitetit që kanë tërmetet, sepse ata kanë ligjet e tyre periodike të ndodhjes tyre. Për shembull, tërmetet e kësaj madhësie deri në 6.5 ndodhin 90 deri në 100 vjet, dhe po ta marrësh edhe me këto karakteristika, tërmeti vitit 1926 dhe ky tërmet janë të përputhen në këtë periudhë. Më thatë edhe mbi një muaj dhe parashikimi është i pamjaftueshëm kur flasim për pas lëkundjet, por a kemi të regjistruar tashmë një numër të pos lëkundjeve nga tërmeti? Më ngjesin e djeshëm, pikërisht ju më keni folur për rreth 300 të tilla. Po, më ngjesin e djeshëm, po në vijushmëri dhe natë e sot me këto, numëri tyre ka arritur mbi 500. Mbi 500 të vite. Mbi 500. Por gjatë natës sot me karakteristikë ka qenë që ato nuk ka patur magnituda të dallueshme, domethënë që priten për këto tërmete edhe magnituda 4.5 deri në 4.9 ose edhe 5, siç ka ndodhur 2 me 4.9. Këto të natës së mbrëmshme kanë qenë me magnituda më të vogla se 3.5. Një magnitudë e lartë e cila është regjistruar dhe mëngjesin e sotëm, por ju më thoni se nuk përbën rrezik të konsiderueshëm. Unë ju falenderoj për gjithë të parashikim, me aq mundësi sa kemi të flasim në këto momente, duke u referuar treguesve aktual që kemi. Faleminderit juve.